Shko dhe vjen, shko dhe vjen. Me qik birë ka, që ta lagin fytin. Se kemi, quna ti marruve qunat? Pa, i marruam qunat. Kjo zotëria këtu? Redion Zaloshtja, mirë se vjen. Po noter, qojmë si mërgjithë. Ti një noter, ti e një titull qunit, sa ishë nga noterët më fuqishë të tjera. Po pa tjetër, ne gjithë e njohëm, nuk ka nevoj për përshëm titull. Ma dhe kuj tjetër, sa ishë ekspert për prona, për divorce. Kuj e fort noter ti, mi gjithë mënë? Të drejta civile. Drejta civile, pra, që është pika jo të fort. Qa ke gjithë si e lumëtur? Tirona ka bojla me të Mercato, gjyra si ku po e si mirë. Vazhdojmë, pra, është për një di standart. Kurse, po do t'i shohim, vazhdimë si. Mik speciali procesit është doktori, mentori, cili vjen sot me ne, doktori, respekt e dhe se vjen. Andjer. Kemi gjëra për diskutuar dhe me skuar tje special. Kosta ka zbuluar të këshizën topi një loj dashurie, që ne prezenton sot. I mora gosta të këshizën topit me radhë, Po sot kam sill. Zbrit jer forse jeni errësira prap. Edhe vdes po sot të kam sill një sekond ta marrim pasi kam i fjali o burr. Po fosh për fjalin, po du me fol nga këtu se më dukesh si më i vogël. Ah, se i gjatë. Po, okay, ha thuaj. Të kam sill një gocë që të jep ilaçe dhe të bën për ilaçe. Andrea nisë të vjet, vjet, vjet. Dhe me kamera. Ti do të të shkoj me kompleksin e shkurtri që janë të gjatave. Po pse mo ka që shkurtri? Kam skandal i shkurtër. Kemi me ataka. Si e Kosta? Tani, emër mbi emër të gocës dhe pse ke pikasur? A Diola? Elmas Lare. A këtë se dija? E plotsoj unë. Po gashkë nga Mamuras. Po, do vi nuse Mamuras. Jo, jo. E do rëshojmë. A Diola, a ato, kuj ke përgjët e atje. Patjetër, faleminderit. Alicia. E qatë gjithë është kemë e legjenet, e ke kap vetër, e ke kap. Kemi Miss Shqiprin që në e sirë ta stoka!